5317 maturantë të qarku Durrës kanë plotësuar sot formularin A2. Ky formular përfaqëson 10 preferencat e maturantëve për programet ku ata dëshirojnë të studiojnë në universitetet publike. Formulari është plotësuar online nga maturantët në shkollat respektive. Vetë shkollat kanë ngritur strukturat e tyre për të ofruar asistencë teknike. I gjithë procesi monitorohet dhe koordinohet nga Drejtoria Arsimore e Durrësit, e cila siguron mbarvajtjen e tij. Ky proces po ecën shumë normal. Nxënësit po aplikojnë nëpër qendra interneti ose në shkolla ku ka doon e kanë para të arsyeshme. Nëse nuk kanë hasur, nëse kanë hasur vështirësi nëpër qendrat e internetit ose në familje ose atje, ato kërkojnë asistencë më njëherë dhe vinë në shkollë. Shkollat janë të detyruar të i presin, të japin asistencën e duhur dhe të bëjnë aplikimin për këto maturant. Ka maturant të cilët sistemi nuk i njeh për identifikon me kartën e identitetit, atëherë vinë këtu në drejtorinë arsimore, tek specialisti Gentian Tjaja, që është përgjegjës i sektorit të IT-s, do të teknologjisë dhe informacionit, në drejtorinë arsimore, edhe i jep asistencën e duhur duke i marrë dhe aplikuar një për një të gjithë maturantët. Në territorin e qarku Durrës ndodhen 29 shkolla publike dhe jo publike, në të cilat plotësohen sot nga maturantët formulari A2.